Si quene? U quemi Lirsa Mirel. Çfarë ju lidh me ngjarjen e Mallakastrës? Me ngjarjen e Mallakastrës, un jam xhaxhaj i Luisa Liej, që pretendohet në bashkëpunim me dy të tjerë se ka vrarë Drita Salilej. Si është e vërteta e kësaj ngjarje? E vërteta e kësaj ngjarje është në datën 5 muaj më mirë kunata e emra e Luisit në mem telefon. Dhe më thotë djalin e shikoj të dyshim dhe diçka ka ndodhur. Në momentin mes sa më thotë kunata, marr vllajin e madh në telefon. Më prapa marr dhe një nip. Djalin e motrës me makinë dhe nisemi drejt fshatit Romës ku Luisi është nip dhe e ema është bi po në fshatin Romës. Vemi atje, gjejmë dhe njerëz të tjerë atje, gjyshrit e Luisit. Në momentin nuk e mbajta dot veten dhe e kam dhunuar Luisin për të më treguar se çka kishte ndodhur. Dhe Luisi më thotë që unë nuk kam marr pjesë në vrasje, kam vrarë të tjerë. Po pa më dhënë emrin se ke kam vrarë. Në atë kohë kunata ka marrë dhe numrin e një shoferi të fshatit, numrin e Dritës, dhe duke e marrë në telefon, Drita nuk është përgjigjur. Në moment e marrim një temë të emrit të Luisit, që Luisi para, ti mbrapa, unë dhe vllai i madh dhe nip që ishte me makinë, nisemi drejt komisariatit policisë Mallakastrë. Kur vemi në komisariat, te dera e komisariatit, për momentin polici nuk ndodhej aty. Kemi rënë derës. Ka zbritë policia në shkallët e kërëpyt të komisariatit dhe ka ardhë të porta. Dhe kur ka ardhë aty, i kemi thënë, merim i këtë njeri, se ne kemi dyshime tona, se ky ka vrarë dike. Tere, juve pasi e morë të nipi në makinë, shkuat në komisariatin policisë Mallakastrës. Po. Qëfar ndodhi më tej? Më tej, polici kur i kemi dorëzuar që i kemi thënë, ka thënë dalë një avash njërë të marim telefon se mos se shlarguar në shpia dhe nuk ndodhe aty. Dhe unë i kam thënë që mere se u tregon vetë fëmija. Dhe kur e kanë marë dhe kanë gjithu në katin e tretë, ku ishte shefi komisariatit, ati e fëmija e zhbërthyër se që pëndodhe. I ka treguar të gjitha. Çfarë ka treguar? Ka treguar që ka vajtur me një shok tjetër, kanë pirë dhe kafe, e kanë vrarë, po ky një pjetot që unë nuk kam marrë pjesë në vrasje, e kemi mbytur, thot, me peshirë, dhe më mbrapa e ka marrë dikusht një tjetër që ka qenë nga fshati Sërril dhe e ka hedhur në rezervuar. Për këtë, kam parë dhe policinë që kur kam marrë që ka shkuar të rezervuari, kanë marrë po djalin që ishte nga fshati Sërril. Nipi juaj ka shkuar pranë vendit ku është hedhur trupi? Jo. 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 Gjatë këtyre ditëve është nipi juaj është cilësuar si djali keq. Po. Dhe... Është djali keq. Është djali hedhur. Është dhe përdorus ashash është. Duket që është prototip. Nuk ka shkollë, është pa një gramë. Pavarësi se ka mbaruar 9 klasë, po është djalë pa logari, nuk di të bej, logari, dhe është tip mashtruesi që nuk, asë një laf nuk i marim do të për bazë të gjitha ato që të të. A ka pasur konflikte familja e vllajt tuaj me familjen e të ndjerës? Fërkime të vogla ka pasur, po konflikt të matë jo, nuk ka pasur, nuk ka pasur. Ti është kryerë ceremonia mortore e Dritës. Juve keni bërë tratativa që të mini pjesë në vërë? Po, kemi bërë, kemi dërguar njërës dhe nuk në kam pranuar. Ndoshta dhe mase nuk e din versionin e sakt, se si mbas të tenave që kemi dëgjuar, apo si mbas lajmeve që kemi dëgjuar, çdo gjë është nuk është drejtë që është tenë. Dhe ndoshta dhe këta vlezërit e mi që u ka ndodhur fatkeqësia nuk e din të drejtës e si është. Ku ndodhet sot mamaja e Luisit? Mamaja e Luisit është tek jati saja në Romës. Me gjithë djalin e vogël. Si e ka përjetuar këtë ngjarje? E ka përjetuar shumë keq dhe është në gjendje shoku dhe ajo. Banorët të zonës thoshin, kanë deklaruar që mamaja e Luisit edhe një ditë më parë ka shkuar pranë familjes së Dritës duke i çuar bukë apo diçka tjetër. Jo.
Të lutem, mamaja e Luisit është larguar në datën 27 dhjetor nga fshati Gjirpës dhe ka ikur tek jati. Për arsye se vllai i madh ka ardhur dhe banon këtu, vllai i madh ka ardhur në 29 dhjetor për të kaluar ditët e vitit ri dhe në datën 6 do niseshin për në Gjirpës. Atje ku banon? Pra, Luisi gjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë i vetëm në banesë në Gjirpës. Luisi gjatë këtyre ditëve ka qenë në Romës dhe ka qenë i larguar pothuaj gjithkohon në shtëpi, vinte në darkë apo dhe zvinte. Pra, vinte edhe në Gjirpës. Pra, Luisi nuk ka qenë në Gjirpës tek shtëpia e tij. Ka vajtur gjatë këtyre ditëve. Po si destinacion fjeti nuk kishte në Romë, nuk rrinte. Nuk rrinte në Gjirpës. Nuk rrinte në Gjirpës. Jemi përballë faktit që Luisi dhe dy shokët e tij do dalin përpara togave të Zeza. Po. Mendoni se drejtësia do të veproj duke quajtur fajtor ndoshta Luisin, por edhe dy të tjerë. Luisin për këtë që ka bërë, dua drejtësi mundësisht dhe të varet. Dhe të varet. E the me bindje. E keni një. Le ta kem, nuk më ka borxh vllai këtë që ka bërë Luisi. Po. Nuk e kam borxh Luisit këtë që ka bërë vllai. Unë ajrin e kam vllai. Do të keni një mesazh duke qenë se nuk jeni pranuar pranë familjes, ndoshta nëpërmjet medias për t'i drejtuar familjes së Dritas Alejit. Hajrin e kam pasur dhe ta kem vëlla, siç kam Lazë dhe Vitatin. U kam bërë shkokën. Pavarësisht se më ka bërë një, po ka jonë drejtën e tyre. Kam një lutje për të gjithë mediat dhe gazetarët. Mos të deformohet situata. Se neve e kemi përjetuar shumë keqë, na disa media. Që janë deformuar gjera duke janë thena shumë si shduhet. E vërteta e shkjo që po them unë. Dhe unë saj i qëndroj me përgjegjësi ligjore. Edhe diçka tjetër. Është deklaruar po në media që përpara grupit hetimor, vetë Luisi është prerur i penduar për sa i përket asaj çka ka ndodhur. Po. A jeni në dieni dhe a keni marrë ju një avokat si familje për të apërfaqësuar atë në? Jo, as ka marrë, as do marrë dhe as do vjetë të atakoj sa të jem gjatë. A ka shprehur pendes për sa i përket? Nuk e di. Nuk e di. Ky është abandonim që i bën juve. Letjet. Unë kështu e mendoj, kështu e them. Unë nuk e dua më për një. Me babajn e Luisit, keni arritur të flisni pas ngjarjes? Babai Luisit ka rënë në gjendje shoku. Është shumë i smur. Të dy prindrit janë në gjendje shoku? Po. Sidomos i ja dishmëre.